Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po takohemi ditën e sotme sërish me historinë e radhës. Sot do të flasim për një histori shumë të dhimbshme. Në fakt që në momentin kur zotëria në fjalë më ka shkruar këtë histori dhe më pas më ka treguar detaje rreth kësaj ngjarje, rreth kësaj historie, unë jam prekur shumë. Gjithmonë kam qenë pro dashurisë, gjithmonë kam luftuar për dashurinë dhe kam qenë kundër atyre njerëzve të cilët pengojnë dashurinë, të cilët ndajnë një çift. Unë kam thënë dhe në për videot e tjera, të shkatrosh një dashuri, nuk kupton që ke shkatruar një xhami dhe një kish. Këtë vlerë e ka dashuria. Dhe sot pranë jush do të sjell historinë e Lulit, një djalë nga Tirana që ka bërë sakrifica për të ndërtuar jetën e tij, por edhe ka dashuruar dhe një vajzë. Po si vijon historia e tyre dhe përse Luli ndihet kaq i thyer në shpirt dhe dëshiron këtë historinë ta ndan me të gjithë shqiptarët. Unë jam Luli nga Tirana, një djalë i zakonshëm, që si shumë të ri, lash pas gjithçka për të ndjekur një ëndër, një jetë më të mirë jashtë. Me dokumentet në dorë dhe shpresën në zemër, mora rrugën për në Gjermani, duke ditur se nuk do të ishte e lehtë, por nuk e kisha menduar kur se fillimet do të ishin kaq të vështira, kaq të errta. Isha i vetëm, pa familje, pa miq, pa një shpirt që të më thoshte mirëmëngjes apo mirë se u ktheve. Punët që bëja ishin të rënda dhe netët shumë të gjata. Zakonisht haja bukën të ftohtë në heshtje, rija me orë të tëra në dhomën time të vogël, duke parë tavanin dhe duke menduar, a ja vleti kjo gjë që e bëra? Në një qytet të huaj, me një gjuhë që nuk e zotroja, dhe me zemrën që më kërciste nga mungesa e dashurisë. Gjithçka më dukej e pa kuptimt. Ishte një vetmi që më hante për brënda, derisa ndodhi diçka që unë nuk e prisja. Rastësisht, në rrjetet sociale, pash një profil të një vajze me një buzëqeshje të ngrohtë. Quhej Leonora, jetonte në të njëjtin qytet si unë. E njëjta mërgjimtare si unë, por nga Kosova. Nuk e di pse, por ndjeva një tërheqje të çuditshme për të. Nisa t'i shkruaj dhe ajo mu përgjigj. Fillimisht me kujdes, me fjalë të maturuara, por me kalimin e ditëve, bisedat tona u bën gjithnjë e më të thella. Flisnim çdo mbrëmje, deri në orët e para të mëngjesit. As nuk ishim takuar, por ishte sikur të njiheshim prej shumë vitesh. Ajo më dëgjonte me zemër, më jepte ndjenjën se isha shumë i rëndësishëm për të. Për herë të parë pas shumë kohësh, ndihesha vërtet i gjallë. Pas javësh të tëra bisedash, vendosëm të takoheshim. Kur ajo erdhi për herë të parë në shtëpinë time, ishte e qetë, e thjeshtë dhe e pastër si një ëngjëll. Kishte një butësi në sytë e saj që më përthithnin të tërin. Filloi të më vinte më shpesh. Edhe kur nuk isha në shtëpi, ajo shkonte vetë, më linte ushqim, më pastronte dhomën, më linte shënime të vogla që më bënin të qaja nga emocionet. Çuditërisht, nuk kërkonte asgjë në këmbim. Ishte thjesht aty, si një dhuratë nga Zoti. Por një ditë më tha, Luli, dua të flasim për diçka shumë të rëndësishme. E pash në sy dhe e kuptova që diçka nuk shkonte. Ulëm në një stol në park. Kishte sytë me lot, por përpiqej të buzëqeshte. Dhe pastaj ma tha, Luli, duhet të ndahemi. Zemra më rau fort,
E pyeta pse, dhe ajo mu përgjigj me zë të dridhur. Sepse unë nuk jam për ty. Unë vuaj nga kanceri. Dhe nuk dua që ti të kalosh dhimbjen e humbjes. Dua të jetosh, dua të jesh i lirë. Nuk e di çfarë ndjeva në atë moment. Një dhimbje që më çau kraharorin krejt. Por nuk u tërhoqa. E pash drejt në sy dhe i thash: Leonora, tani të dua edhe më shumë. Dhe nuk të lë kur vetëm. E kupton? Nuk të lë. Ajo qau në kraharorin tim dhe unë ja fshiva lotët. I premtova se do t'jem aty për të pavarësisht gjithçkaje. Kaluan ditë, net. Ne nuk ishim më të dy të dashuruar të zakonshëm. Ishim dy shpirtra që kishin gjetur njëri tjetrin në mes të vuajtjes. Flisnim çdo natë me orë të tëra. Ajo vinte në shtëpi, ma mbante dorën, më qeshte edhe kur kishte dhimbje. Më thoshte: Luli, s'dua të më shohësh të dobët. Por ajo se kuptonte se për mua ajo ishte forca më e madhe që unë kisha parë ndonjëherë. Por jeta ime mori një kthes krejtësisht tjetër. Për shkak të problemeve të shumta, u detyrova të largohem nga Gjermania. Nuk isha më zot i fatit tim. Duhej të ikja. E lash Leonorën pas. Nuk do të haroj kur ditën e fundit, kur ajo më përqafoi dhe vetëm qante. Nuk fliste, vetëm qante. Më shikonte si dikush që i ikën për gjithmonë. Që atë ditë, asgjë më nuk është njësoj. Kam ndryshuar, jam bërë një njeri bosh. Çdo ditë që zgjohem, më duket sikur më mungon diçka. Çdo natë që flem më duket sikur humbas dikë. Zëri i saj më ndjek kudo. Aroma e saj më është ngulitur në një kujtesë dhe dhimbja e saj ndarje më vret për ditë. E di që është mërzitur nga largimi im. E di që mund të ndjehet e braktisur, por unë nuk jam dorëzuar. Unë po luftoj për t'u kthyer. Dua të jem pranë saj. Dua t'i mbaj dorën nëse sëmundja e rëndon më shumë. Dua të mos e lë të qaj më vetëm, sepse nëse ka njeri që më ka dashur vërtet në këtë botë, është ajo, Leonora. Dhe nëse kam një borxh në këtë jetë, është ndaj saj. Nuk më intereson çfarë thonë të tjerët. Nuk më intereson nëse ajo është e sëmur apo jo. Për mua ajo është dashuria e jetës time. Njeriu më besnik që unë e kam njohur ndonjëherë. Njeriu që më mësoi çfarë do të thotë të duash pa kushte, të sakrifikosh, të japush pa pritur asnjë gjë. Leonora, nëse po dëgjon këtë rrëfim, të lutem, prit pak më gjatë. Po vi, do të kthehem dhe këtë herë nuk do t'iki më. As për punë, as për halle, as për asgjë. Do t'jem aty, do të mbaj dorën, do të shoh në sy dhe do të them jam këtu për gjithmonë. Sepse dashuria që na bashkoi është më e fortë se sëmundja, më e madhe se largësia, më e vërtet se çdo gjë që unë kam jetuar ndonjëherë. Po të isha përballë teje tani, Leonora, gjëja e parë që do të bëja do t'ishte të kërkoja falje, me zërin që dridhet dhe me shpirtin që më rëndon nga mungesa jote. Të them më fal që u largova në momentin kur më shumë se kur kishe nevojë për mua. Më fal që nuk munda të jem aty kur duhej të të përqafoja, të të fshija lotët, të të mbaja dorën kur dhimbja të rrezonte. E di, asgjë nuk e justifikon largimin tim, as hallet, as detyrimet,
as një gjë. Zemra jote nuk meriton të heshtjen. Ajo zemër që më dha gjithçka, edhe kur vetë kishte nevojë për forcë. Më falë që ndoshta ndjesh e braktisur, e ndjej nga larg si pulson dhimbja jote, si e ke kthyer kokën drejt derës që nuk u hap më për ty. Dhe kur të kujtoj duke qarë në stacion, kur nuk po largohesha, më duket se e dëgjoj shpirtin tënd duke bërtitur në heshtje, por unë nuk kam haruar çdo gjë që më dhe, çdo kujdes, çdo fjalë dhe çdo lot. Janë gdhendur thellë në qenien time dhe pikërisht për këtë nuk do të ndalem derisa t'jesh sërish pranë meje. Ndoshta nuk kam qenë burri ideal. Ndoshta kam gabuar rënd duke mos qëndruar aty ku më donin më së shumti, por një gjë ta dish, dashuria ime për ty nuk është ndaluar kurrë. Është rritur, është pjekur me kohën, është bërë më e fortë se kurrë. Po të kërkoj falje, jo vetëm me fjalë, por me zemrën time të zbuluar. Fal ma gabimin Leonora dhe më jep një mundësi tjetër, jo për të nisur nga fillimi, por për ta vazhduar aty ku zemrat tona nuk u ndan kurrë e asnjëherë.